qytetare dhe qytetar të Tiranës dhe mbarë Shqipëris. Shqiptar dhe Shqiptar në Shqipëri dhe kudo që jeni sonte, përshëndetjet më vëllazërore nga ky vitim i jashtëzakonshëm, nga ky tsunam i lirisë së shqiptarëve, nga këta qindra mira, djemë dhe vajza, burra dhe gra, që po shqyën sonte me entuziasmin, zërin, fuqinë e tyre, bulevardet dhe rrugët e Tiranës. Të dashur demokratë e demokratë, antarë të partisë së lirisë dhe partive tjera opozitare, qytetarë të paparti, socialistë dhe njerëz të gjitha bindjeve të kauzave të drejta, për shtetje vlazrore, mirënjohjet pakufishme, për pranin tuaj sot në këtë tubim që rrezaton më shumë se çdo gjë, në çdo zemër, në çdo votër shqiptare, shpresë, besim se ky vend do të ndryshojë. Miqtë e mi, ne mblidhemi sot këtu në një kohë kur një lloj si 32 vjet më parë bota na shef si njerëzit e gomoneve. Da edhe letë nalemi për një moment, pse ne sot, pas 31 vjet, rrugë në liri, për sëri u bëm njerëzit e gomoneve. Mos val e ka fajnë Shqipëria, jo kur në kurës, nuk ka vend të bekurës i kjo tokë, nuk ka vend në të pasur se ky vend.